Jeni shumë në formë. Falënderit. Në të gjitha aspektet e paraqitjes tuaj, aparences, që thonë tani, sa shpenzon për të qëndruar në formë dhe çfarë shpenzon? Sa shpenzoj, nuk shpenzoj shumë. Jam në formë sepse është e vërtet që kujdesem për trupin edhe mendjen time. Ha shumë mirë, ha shëndetshëm, edhe ushtroj shpesh. Pesë herë njavë. Pesë herë. Kështu që është diçka që unë ja kam kushtu vetës, i kam kushtu ko, ka vite që bëj, edhe bëj regullisht, edhe bëj me shumë qef, sepse më jep energji, edhe është diçka që është tash pjesë e rutinës, pjesë e jetës tame, pa cilën unë thjesht nuk mundem. Kjo dhe vallëzimi, që bëj po ashtu, ka 4 vite. Cila është, çfarë lloj vallëzimi, latin diçka ishte? Latin, po, salsa dhe bachata. Dhe më thonë, hargjën ko? Hargjoj ko. Po pra se pa hargju ko, s'mundesh me qenë në formë, nuk është të thonë me hargju veç financiarisht. Mendova nëse po më pyet në aspekt monetar, a kom hargju. Jo, unë dëgjova që... Po normalisht të konsumon ko me u kujdes për veten, po jo shumë ko. Dhe më thonë, unë besoj si se cili njerë mundet me gjithë një në ditë janë kushtu vetës me shku me ushtru, për shambull. Kjo është një mesaj që unë e japi për gjithë ndjekësit. Unë dëgjova që ti nuk është që hargjon para për të qenë formë, mirë, po për kundra zi e bën fitnessin ku shkon ti që të fitoj, sepse e shuaj në orarin kur është aty Adeja dhe shkojmë edhe ne. A pas ke ndihë, a është vërtit që kjo që ke ndihë? Kam dë gju. Okej. Okay. Nuk improvizoj kështu gjërat tila. Se mu nuk ma ka thonë kërkush, edhe ko ka shumë mirë më shku në aty në cit nesit me thonë. Një tonë. Okay. Përqindje. Përqindjen, urna. Se pas këtë fitive, unë se pas në ditë. E, po, ja që i merë vesh gjërat diku. Faleminderit shumë, Adeja, që ishe sot me ne. Faleminderit shumë, ishte knaqësi. Për mua ishte hera parë që jam pjesë e ATV-s. Juve, ju faleminderit shumë për ftesën, me të vërtetë u knaqa shumë. Faleminderit edhe bendit që ishte me neve, zonjave të mrekullueshme mrapa. Me qejf do vi prap edhe do ta bëjmë atë që kemi lënë me këndu. Juve ju prifte mbara, jeni fantastik. Faleminderit. Unë me shumë kënaqësi e prita lajmin që ti po rikthehesh në muzikë, sepse të mbaj në mend që kur ishe fëmijë, sigurisht keni qenë edhe në emisionet e mia për të promovuar këngët. Patyshim. Ju kam intervistuar si e vogël. Mirë po, gëzimi jem ishte për faktin se po kthehet një vajzë që dëshëron të kthehet për vokalin e vet, e jo për të gjitha të tjerat që pasojnë. Dhe këto e ke thonë edhe me këngën që e ke sjellur. Kështu që ishte brenda pritshmërive të mia që ti do të kthehesh e tillë. Faleminderit shumë, e vlerësoj shumë. Veç e kam një shqetësim që zonja Laura përsëri duhet bëhet menaxhere dhe nuk e di sa ka kohë tani, ha? Se duhet të përkushtohet edhe ajo të lodhet për ty. Ajo nuk don. Po, unë e di që do t'a bëj. Do t'a bëj sepse qetësohet edhe ndihet mirë kur më ndihmon mua në secilin aspekt. Nuk është një nan që thjesht e lejon vajzën e saj me bo që ka dënë, jo, është një nan që kujdeset edhe më këshillën edhe këshillat e saj janë kaq vlefshme sa që më kanë bo mu sot kjo që jam. Me të vërtet ke qenë ngarkuar, jo vetëm ti, po në atë periudhë ka patur disa këngëtarë dhe këngëtare që prodhonin mjaftueshëm muzikë për fëmijë. Tash sikur nuk ka, dhe më thonë, janë zhdukur bashkë me ardhjën e YouTube-it, kam përshtypjen. Ta këshilloj dikush, apo pse bërë ndërprerjen? Jo, unë thjesht tash, e pa është të arsyshme me pauzu për shkak moshës edhe për shkak të telave të zonit. Është e vërtet, unë sot nuk sho që ka një që, ose të pak të unë nuk i përcili dhe nuk më duke që jenë mjaftushëm të pranishëm në televizionën, në media, fëmijët që shkemi qenë ne, për shambull, ne kemi qenë shumë aktiv, kemi majtë shumë koncerte, kemi pasë shumë paraqitje. Sot nuk, si duket, së përdi, është zhduk pak qaj interesimi edhe i prindve, ndoshtë edhe i fëmijëve. Ose, si që përthu dhe ti, platforma digitale kanë bëtë vete. Na në atë kohë s'kemi pas platforma digitale, mediat kanë qenë i vetëmi plasim që ne kemi mujtë me bëtë të mjëtë kështonë.
Do ta shohim në fotografi kur jeni ju fëmijë, ta shohim se e keni përzgjedhur këtë fotografi dhe çfarë do të thotë për ju. Okej. Po filloj kronologjikisht se nuk janë në mënyrë të rënditura në mënyrë kronologjike, mirë po fotoja e tretë është paraqitja ime e parë në skenë. Është viti 2000 në Show Fest. Kam këndu këngën Këmban e Paqes. Aty me Balona. Aty me Balona. Aty me Balona. Ok, unë do të me përkthy. Valoni ka qenë antar i Juris, sepse nuk e kemi mikrofonin dhe Valoni. Ok? Ka qenë antar i ri dhe ko marrë vesh vitin e kaluar, ndoshta. Pas 20 vjetë.